Mbi 75% e sipërfaqes së parkut të Gërmisë është mbuluar me pyje mjafturuajtura me drunjë të qarrit, bungut dhe ahut. Një pjesë e rëndësishme të sipërfaqes së mbrojtur e përfshin edhe zona për rekreacion dhe pushim, në të cilën gjenden livadësi dhe infrastruktura e ndërtuar. Sot ishin qindra prishtinas që vizituan këtë vend ku veçohet për kushtet klimatike dhe natyrën. Kurse për pamjen mahnitës që ka parku i Gërmisë dhe ajrin e pastër për një shëndet të mirë, nuk i mohojnë qytetarët. Petja kom nisë që tash që nga dy ovë, po, për dërit. Sa të një manë për shnetë, që për dërit? Ty, Benedin. Petja më kom bo shprejë. Kom duko që po ndemë, unë po zdi. Sa hezë ndite? Po hezë një kilometër e dyje, qëto. Po e një vetë në shumë një, por e sakë më s'me ndalë, po kushinë në të shpia, se kur gjësë po punoj, veç në gjami edhe, por i të shpia, po kushinë. Kështu po dalë po eci, edhe në gjami edhe. Po në shërëzaj me nxesin, her pas her, në gëri, pasi që këtu kam nostalgji për moshën e nxënësit të shkollës së mesme, sepse kësa e rrugë kam odhëtu në relacionin Akademi Pedagogjike Mramur. Gjdo ditë, dy vite. Ata janë të kënaqur me gjitha të që shojnë në Gërmi, por thonë se ende ka nevoj për investime në infrastruktur, pasi aty disa shtigje për eci janë të pa asfaltuara, është dëmtuar edhe bari në Livadhe ku vizitorët që ndrojnë. Në këtë park kishin dalë dhe personat të moshuar mbi 70 vjeçar. Ata thonë se me dekada gjdo mëngjes marrin ajrin shërues të këti parku që përmirëson edhe shëndetin e tyre. Mas 2003 kena njës me ecë kështu regullisht për... Sa vjetë i hilë, sa ndikon të shneta ecë është do ditë? Unë kam 74 vjetë, e ndikon shumë kjo. Këtë bëllon e dalë që 20 vite, mirë për në ndimon, knajtësirë që shkjo, fresë ari mirë, me shoqe qështu. Me dalë për dalën, ka pak që shtu gati për dhe dola. Po do të me dalë ka pak mu, se... Plesh një për bëtë vete, me nejë në venë, po do të në dalë ka pak mu fresku i trovesë. Sa finin i vetën ma mirë kërë esni? Shumë ma mirë, darë ma mirë se me nejë të shpia. Që 4 vite une që ku marrë dhe këto dhe regullisht dalë, në Gërmi. Sa është e mirë për shnetë kërë? Javlen shumë diçka është super e mirë. Së ndikon të shneta të t'i kjo? Të shneta unë, për shembl, për vete, për një vetën, dhe o thonë që ma i letë, ma mirë, unë që unë ma kolaj se tritë, kur t'ja mullën. Qëka u porositi trive? Unë i porositi trive në ta shfrizojnë këtë ambient, këtë simetor natyre, se nuk ka ma mirë. Dalë për mi bazente, dalë që shtu dhe ma unë. Kanal, qështë silna... Sa kilometra? Po një nëmë pu, 9 kilometra. Qështë do ditë? Qështë do ditë? Qështë bini vete? Mirë shumë. Si pas vizitorve, kushtet ja të mira, por mundet edhe me mirë. Aja dini se gjdo minut e ecje mund të zgjas jetën tuaj nga 1.5 deri në 2 minuta. Personat që ecin regullisht jetojnë me gjatë, peshojnë me pak, kanë shtypje normalet të gjakot dhe shijojnë në përgjithsi një jetë më të shëndetshme dhe kualitative.